Mjeshtri i madh Bedri Ali Mehmeti u përkujtua nga familjarët, miqtë e kolegë në një ceremoni plot emocione e kujtime për ikonën e gazetarisë sportive dhe personalitetin e kulturës. E bija e tij, gazetaria Alba Kepi, shprehu mallin për njeriun e shtrenjtë. Dhe mua më ka munguar shumë. Më ka munguar kur më thoshte që Alba, gjithmonë mos mungo respekt edhe në punën tënde. Teksoj se do të vazhdoj të ruaj amenetin e tij për identitetin e Tiranës dhe për kujdesin e dorëshkrimeve të çmuara që ai la pas, duke premtuar se do të mbaj gjallë trashëgimin e tij. Amaneti i Timati është i shtrirë edhe në veprën e tij. Ai ka lënë ende shumë libra të pabotuar, ka lënë ende mjaft dorëshkrime, të cilat para se të vdiste, mi la amanet. Ti kujdesem, ti redaktoj dhe ti publikoj. Kam një përgjegjësi të madhe. Dashurit e ti ishin Tirana, ishte sporti, ishte ngjyrat bardhë blu, ishte gazetaria, edhe mbi gjitha ishte edhe qenia e ti antikomunist. Ish presidenti Bamir Topi ndau kujtime personale, duke pasqyruar lidhjen e veçantë që kishte me Bedri Ali Mehmetin. Do ta kujtojnë si njëri besnik i familjes, besnik i shoqënis, besnik i qytetit dhe i qytetaris. Krah sportit, Bedri Ali Mehmeti u angazhua për të mbrojtur e trashëguar vlerat të kryeqytetit, të cilit i kushtoi jetën e tij. Ai ishte një skenarist i njohur i Sofrës Tiranëse dhe një nga themeluesit e Shoqatës Tirana. Arben Tafaj, kryetari i Shoqatës Tirana, e konsideroi atë si një shtyllë të rëndësishme të identitetit kulturor të qytetit. Ai kontribui dhe në la vepra të gjinive të ndryshme, kryesisht për Tironën tonë, të cilën ai deshi kaq shumë dhe për cilën ai dha gjithçka. Bedri Ali Mehmeti lindi më 11 tetor 1945 dhe mbylli syt për gjithmonë në moshën 78 vjeçare. Duke ndarë kujtimet dhe bisedat të qeta, ashtu siç do të dëshironte Bedri Ali Mehmeti, ata që e njohën thanë se emri i tij do të mbahet mend përjetësisht. Fjalë.